Edhe sot ne në fakt do të përfundojmë miniserin që ne kemi nisur këtë vjesht mbi 5 solat e kishës dhe jetës së krishterë. Dhe ne deri tani kemi parë sola skriptura, sola gratia, fide, solus Kristos, vetëm Krishti, dhe kemi dhënë kryesisht përgjigje këtyre pyetjeve. Cili është autoriteti i vetëm përfundimtar për krishterin në çështjet e besimit dhe të praktikës apo dietës? Përgjigja është vetëm shkrimi. Pastaj kemi parë mbi çfarë baze ne jemi bërë të drejtë para Perëndisë. Përgjigja kemi dhënë është vetëm me anë të hirit të Perëndisë. Pastaj kemi parë si shfaqësohet një person përpara Perëndisë. Përgjigja ka qenë vetëm përmes besimit dhe kemi parë herën e kaluar përmes kujt ne bëhemi të drejtë përpara Perëndisë. Përgjigja ka qenë vetëm përmes Krishtit, vetëm përmes besimit në Krishtin. Dhe sot do t'i japim përgjigje pikërisht një pyetje tepër të rëndësishme, që në fakt është kurora, ajo që i mban të gjithë solat së bashku. Qoftë shkrimi, vetëm shkrimi, por edhe në fund fare, cili është qëllimi ose fundi i shpëtimit të njeriut? Përgjigja: vetëm lavdia e Perëndisë, të gjitha gjërat duhen bërë për lavdinë e Perëndisë dhe vetëm Perëndisë i përket e gjithë lavdia. Në fakt, një person në kishën katolike, ose në fakt çfarë mëson kisha katolike, është që lavdia i përket edhe Perëndisë edhe njeriut. Pse? Sepse edhe njeriu është ai që vendos se çfarë do të bëjë. Interesante apo jo? Në fakt është një teologji që ka infektuar edhe kishën ungjillore protestante. Edhe kisha ungjillore protestante ka filluar të ketë në qendër të saj jo Perëndi dhe jo lavdinë e tij. Sipas kishës ungjillore protestante është infektuar me teologjinë e pelagianizmit, si ka është një person që në kohën e hershme, dhe që infektuar është natyra njerëzore që është vënë njeriu në qendër dhe jo vetëm lavdia e Perëndisë. Po ta themi me fjalë të thjeshta. Perëndia është krijuesi i gjithçkaje. Dhe si rrjedhim, ai është sunduesi i botës. Dhe ai meriton të gjithë respektin dhe nderin dhe vetëm atij i takon. Pse? Kjo botë që në cilën ne jetojmë, universi në cilën ne jetojmë, është bota dhe universi i tij. Ai është krijuesi i gjithçkaje. Është me anë të tij, prej tij, për të, për lavdinë e tij. Ne jemi krijuar edhe një prej tij, me anë tij dhe për të. Sipas asaj që lexoj pak më herët Betni te Romakëve 11:33 apo Ulesa 4:11, gjithçka ekziston prej tij, për të sjellë lavdinë e të tij. Problemi ynë mund të thuhet që ne kemi vjedhur çfarë i takon Perëndisë. Duke jetuar në botën dhe universin e Perëndisë, sikur bota dhe universi janë bota jonë dhe universi ynë, sikur ne, ato janë bërë nga ne për neve. Sikur ne kemi fituar gjërat. Ne kemi ardhur në fakt lakuriç në këtë botë, apo jo? Nuk kemi sjell asnjë gjë në këtë botë. Dhe asgjë nuk mund të marrë madje me vete. Apo jo? Nuk dini, ka marrë një gjë në një person, në një gjë me vete mbas vdekjes? Dohen të jo japin, po si marrë dot. Por nga ana tjetër sillemi sikur gjithçka është e jona, sikur gjithçka kemi fituar neve për veten tonë. Ne marrim vendime të vogla dhe të mëdha pa asnjë lloj respekti për Perëndinë. Domethënë ka Perëndi apo s'ka Perëndi? Që ai është sunduesi i krijimit. Dhe me fjalë tjera nuk na bëhet vonë fare nëse ka Perëndi apo jo. Na bëhet vonë fare, na bëhet vonë neve vetëm nëse na arrihet ajo çfarë duam ne. Dhe Perëndia ekziston për neve. Ne jetojmë sikur çdo gjë, sikur kjo botë dhe gjërat e saj janë për neve, madje edhe ne mendojmë sikur dhe vetë Perëndia ekziston për neve, për na plotësuar dëshirat tona. Që ta jap neve çfarë duam ne, si e duam ne, kur ta duam neve. Ne preferojmë të jemi ata që vendosin se çfarë duhet bëhet në këtë botë. Ne jemi ata që themi që duhet të ndodhë kështu. Ne jemi ata që preferojmë që gjërat jenë sipas mënyrës tonë dhe ne jemi madje të verbër ndaj mirësisë së tij të madhe që ai ka treguar për krijesat e tij përmes shpëtimit të tij të madh që na është dhënë përmes Jezu Krishtit. Ju gjithë besoj se keni dëgjuar për Nikola Kopernikun apo jo, i cili lindi në vitet 1400.
Në fakt ai ishte i mirë në gjitha fushat, qoftë në art, qoftë në muzikë, qoftë në shkencë, qoftë në gjuhë. Pra, çfarë do lloj drejtimi që mund thuash, ai ishte domethënë gjeni. Por pati një ide që domethënë lidhet me Nikola Kopernikun, që kishte të bënte me astronominë, studimin e yjeve që e bëri atë të njohur. Ai nxorri idenë që deri tani nuk domethënë nuk di. Ai nxorri idenë që universi nuk rrotullohet rreth tokës, por toka dhe planetat rrotullohen rreth diellit, pra një supozim që askush nuk e dinte deri në atë moment. Dielli është qendra e sistemit diellor dhe toka rrotullohet rreth diellit. Dhe jo e kundërta. Pra kjo ide e thjesht dhe tani në fakt që është pranuar në mënyrë universale, megjithëse ka disa akoma e vënë në dyshim këtë gjë, shkaktoi në fakt një tërmet të madh në mënyrën se si mendonin njerëzit. Dhe njerëzit dal nga dan filluan ta pranonin këtë ide, të përhapej gjërësisht, por fakti është kjo. Faktet ishin të dukshme për të gjithë ata që donin domethënë donin t'ia dinin dhe shikonin lart, të shikonin që toka nuk është qendra e universit. Pra i gjithë njerëzimi duhet kalonte përmes këtij revolucionit të Kopernikut, pra në mënyrën e menduarit të tyre, pra toka nuk është qendra. Por çfarë do thotë kjo? Ne vetë nuk jemi qendra e universit. As mos përmendim mos sistemin diellor. Pra çfarë duhet kemi parasysh? Duhet të bëheshin ndryshime vendesh. Dhe çfarë ndryshimi vendesh duhet të ndodhë? Problemi është ne në mënyrë të natyrshme, automatike, ne besojmë që ne jemi qendra e universit. Ne besojmë që ne jemi të parit. Dhe ndryshosh rradh kur ti mendon se në fakt duhet jesh i pari, dhe të hiqesh nga rreshti i parë dhe të vjesh rresht të fundit, është një gjë në fakt që është shumë e vështirë ta përtysh, ta kapërdish. Apo jo? Pra e bën vështirë ta dorëzosh vendin e parë, që unë jam i pari dhe gjithçka vërtetet rreth meje. Madje kjo është më e vështirë edhe një kur njeriu është në iluzionin që është e vërtetë. Pra mund të themi për shembull, prindërimi në Shqipëri, edhe në shumë vende të tjera të botës, dhe jo vetëm në Shqipëri, prindërimi e bëhet në një mënyrë të tillë që fëmijët mendojnë që qendra e universit janë ata, që çdo gjë vërtetet rreth fëmijëve. Dhe kur shkojnë ata në botë dhe shikojnë që gjërat dhe njerëzit nuk vërtiten rreth tyre, gjërat shkojnë keq për ata. Në fakt ata duan një botë, secili prej nesh do një botë ku çdo gjë vërtetet rreth nesh. Dhe kur fëmijët shikojnë në botë që ata nuk janë qendra e universit, ka përplasje të fortë me persona të ndryshëm, kush do të jetë i pari, kush do të jetë qendra e universit. Në vend që të jetë Perëndia qendra e universit. Bota nuk rrotullohet rreth fëmijëve. Por atë fëmijët duhet gjejnë vendin e tyre në orbitën e jetës, duke u rrotulluar rreth një diçkaje mjaft më të rëndësishme se vetja e tyre, rreth krijuesit. Dhe secili prej nesh duhet të ndodhë në fakt një revolucion, nëse mund të themi revolucion kopernikan, ose revolucioni Kopernikut. Çfarë do thotë kjo? Vetëm Perëndia është qenja e lavdishme në qendër të realitetit dhe çdo gjë vërtetet dhe duhet vërtetet rreth tij. Ne duhet pranojmë që lavdia e Perëndisë është arsyeja përfundimtare, arsyeja pse ekziston çdo gjë, arsyeja pse ne ekzistojmë, gjithçka që ndodh. Dhe mbi çdo gjë tjetër është lavdia e Perëndisë. Është Perëndia vetë. Është që ai të marrë lavdi. Pra në çdo vendim, në çdo zgjedhje, në çdo gjë, në pyetje që ne duhet bëjmë, ai sjell lavdi Perëndisë. Ai sjell ky vendim, kjo gjë që unë po bëj tani, lavdin më të madhe Perëndisë. Edhe në fakt qëllimi i këtij mesazhi që ne do shikojmë së bashku është na drejtojë neve te qendra e arsyes së vërtetë të ekzistencës tonë. Ne nuk ekzistojmë për veten tonë. Ne duhet të kthehemi te personi rreth të cilit është bërë universi, të cilit i përket universi, te personi para të
para cilin shpaloset e gjithë historia. Para ti u shpalos lindja, para ti bien galaktikat, përpara rreth ti lëvizin, për arsyet e ti lëvizin pllakat tektonike të tokës. Ngritja dhe rënja e kombeve është për lavdinë e ti. Çështjet më të rëndësishme, lindja jon, vdekja jon, ringjallja jon, shpëtimi ynë, gjithë jeta jon, është për një arsye vetme, për të sjellë lavdi e emrit të tij dhe për asnjë arsye tjetër. Për çfarë arsye jemi krijuar neve? Për çfarë arsye ju keni ekzistencë në këtë botë? Ose pse ju ka shpëtuar juve Perëndia? Pra, bëni pyetjen vetes tuaj, pse Perëndia më ka shpëtuar mua? Dhe mesazhi që ne do të shikojmë së bashku sot është Soli Deo Gloria, vetëm për lavdinë e Perëndisë. Mesazhi që ne do të shikojmë është nëse ne kthehemi tek Perëndia dhe zgjedhim çdo ditë të japim vetëm Perëndisë të gjithë lavdinë e sundimit të tij në krijimin e tij dhe të shpëtimit ton, atëherë jo vetëm do të gjejmë vendin e duhur në universin e tij dhe në universitetin e duhur, se nuk ishte ndrejtë dhe mirë kjo, por ne do të përjetojmë gëzimin dhe kënaqësinë më të madhe të vërtetë, të vazhdueshme me Perëndinë përgjithmonë. Në fakt, çfarë mund ta them me një rresht, se mund të duket shumë gjatë dhe mund të duket çfarë është kënaqësia më e madhe për një krishter dhe për çdo njeri? Cili është gëzimi më i madh? Të bësh atë që i sjell lavdinë më të madhe Perëndisë. Pra duhet që ta fiksojmë neve në mendjen tonë. Çfarë është ajo gjë që do të sjell mua kënaqësinë më të madhe? Që do të jap mua gëzimin më të madh të qëndrueshëm dhe të vazhdueshëm dhe të përjetshëm? Çfarë do lloj gjëje që unë bëj që i sjell lavdinë më të madhe Perëndisë? Pra ky është mesazhi sot. A doni ju të jeni më i kënaqur, më i gëzuar në mënyrë të vazhdueshme dhe të përjetshme? Gjendet vetëm në një vend, të jetosh për Perëndinë dhe për lavdinë e tij më të madhe. Kjo është e gjithë çështja. Asnjë gjë tjetër nuk ka rëndësi. Dhe në fakt, një nga gjërat që bëri reformimin e kishës dhe që rizbuloi kisha në fjalën e Perëndisë, ishte sovraniteti i Perëndisë mbi gjithçka, që ai bën gjithçka për lavdinë e tij. Pra, ai sundon mbi çdo aspekt të jetës së besimtarit. E gjithë jeta, edhe një herë, duhet jetuar për lavdinë e Perëndisë, sepse ai na ka krijuar neve për veten e tij dhe ne jemi krijuar në shëmbulltyrën e tij dhe madje ai na ka shpëtuar neve për të sjellë lavdinë e emrit të tij. Pyetja kryesore në fakt e parë e katekizmit të shkurtër të Westminster thotë kështu: cili është qëllimi kryesor i njeriu? Pra, cili është qëllimi kryesor i ekzistencës tuaj? I ekzistencës time. Qëllimi kryesor i njeriu është të lavdërojë Perëndinë dhe ta shijojë atë përgjithmonë. Pra, çfarë do thotë kjo? Çdo gjë që ne duhet të bëjmë, duhet ta bëjmë me bindje të plotë, me nënshtrim të plotë ndaj Zotit tonë Jezu Krisht. Dhe kjo gjë e bën të shndris fort lavdia e Perëndisë. Dhe kjo na sjell neve kënaqësinë më të madhe. Në fakt, le ta them në një mënyrë tjetër. Kënaqësia më e madhe, gëzimi më i madh që ju mund të përjetoni, pra, edhe një, kënaqësia më e madhe, gëzimi më i madh që ju mund të përjetoni është vetëm ai kënaqësi dhe gëzim duke bërë ditën e Perëndisë. Dhe duke bërë vullnetin e Perëndisë, ju i sillni lavdinë më të madhe të Perëndisë dhe ju kënaqeni dhe gëzoheni më shumë se asnjë gjë tjetër. Nëse besoni në diçka tjetër se kjo, ju jeni mashtruar nga vetja juaj, jeni mashtruar nga bota, jeni mashtruar nga djalli. Nuk ka kënaqësi më të madhe, nuk ka gëzim më të madh ti shërbesh Perëndisë, ti bindesh Perëndisë, bësh vullnetin e tij, sepse arsyeja vetme pse ne jemi krijuar dhe jemi lindur, do vdesim dhe do ringjallim dhe gjithçka ekziston për të dhe për lavdinë e tij. Le ta fusim këtë në mendjen tonë. Dhe ne çfarë do të shikojmë së bashku është tre aspekte të shpëtimit për lavdinë e tij. Lavdia e Perëndisë është mbizotruese në fjalën e Perëndisë, nga kapaku në kapak. Pastaj do të shikojmë çfarë është lavdia e Perëndisë. Dhe pastaj do të shikojmë pse vetëm Perëndia meriton të gjithë lavdinë dhe të gjithë nderin. Vetëm ai dhe vetëm ai. Le të shikojmë.
Lavdia e Perëndisë është mbizotëruese, tham në fjalën e Perëndisë, nga kapaku në kapak. Le të shikojmë të vërtetën e parë. Perëndia krijoi gjithçka për lavdinë e tij, duke përfshirë edhe njeriu. Zbulesën 4:11 e keni në buletinin tuaj, nuk po marr kohë që ta lexojmë. Por thotë, ti je i denjë të marrësh lavdi. Pse? Çdo gjë është krijuar prej teje, prej vullnetit tënd. Romakëve 11:36 e kemi lexuar. Por le të shikojmë zbulesën 7:12. Amen. Bekimi, dhe lavdia, dhe dituria, dhe falënderimi, dhe nderimi, dhe fuqia, dhe forca janë te Perëndia ynë, në shekuj të shekujve. Amen. Pra, gjithçka është krijuar për Perëndinë dhe lavdinë e tij. Por më le të ju kujtoj diçka tjetër. Perëndia na ka dashur neve para se të krijonte gjithçka. Na ka zgjedhur neve në Krishtin para se të bëjë gjithçka. Na ka shpëtuar, na ka falur neve të gjitha mëkatet. Na ka dhënë neve një trashëgimi të përjetshme në Krishtin Jezus. Përse? Përse? Që të tregoj dashurinë ndaj nesh? Po, është vërtet, tregoj dashurinë ndaj nesh. Që të na dojë neve? Po. Që të na shpëtojë neve? Po. Që kemi ne trashëgimi të përjetshme? Po. Por nuk është e gjitha. Arsyeja e vetme dhe përfundimtare që Perëndia ka bërë të gjitha këto është për t'i sjellë lavdi emrit të tij në gjithë popujt, në gjitha epokat, në çdo kohë. Arsyeja nuk je njeriu. Arsyeja e vetme që të bën çdo gjë Perëndia është vetja e tij, lavdia e tij. Dhe në fakt le ta shikojmë, le ta lexojmë së bashku. Efesianëve kapitulli 1, vargu 3 deri në 12 e keni në ekran. I bekuar qoftë Perëndia pse? Ati i Zotit tonë Jezu Krisht, që na bekoi me çdo bekim frymëror në vendet qiellore në Krishtin, sikur se na zgjodhi në të para se të themelojë bota. Pra na ka zgjedhur para se të themelojë bota në Krishtin, që të jemi të shenjtë, të jemi të papërlyrë para Tij në dashuri, duke na paracaktuar që të birsohemi në veten e Tij me anë të Jezu Krishtit, sipas pëlqimit të vullnetit të Tij. Po pse? Pse janë gjitha këto gjëra? Për lavdim të lavdisë së hirit të Tij. Pra, me të cilin, thot, na bëri të pëlqyer në dashurin birin e tij. Edhe pasazhi vazhdon në tutje, edhe thot, në të cilin kemi shpengimin me anë të gjakut të tij, faljen e mëkateve, sipas pasurisë së hirit të tij, në të cilin e bëri të teprojë ndaj nesh me gjithë urtësinë dhe me gjithë mençurinë, duke bërë të njohur tek ne misterin e vullnetit të tij sipas pëlqimit të tij, që ai e kishte paracaktuar me veten e tij, që kur të plotësoheshin kohrat, të sillte në një krye të vetëm në Krishtin të gjitha gjërat, që ato që janë në qiell dhe ato që janë mbi dhe. Në të, pra në Jezu Krishtin, edhe ne kemi qenë zgjedhur. Ne jemi zgjedhur në Krishtin për çfarë? Për një trashëgimi të përjetshme, duke qenë paracaktuar sipas vendimit të vullnetit të tij, që vepron thot, sipas këshillit të vullnetit të tij, para lexova, dhe po cila është arsyeja për gjitha këto? Që të jemi për lëvdim të lavdisë së tij. Ne thot që shpresuam, që më parë në Krishtin. Por nuk mbaron këtu. Dhe pse nuk e kam këtë pasazh këtu. Por edhe te Efesianëve kapitulli 2 thotë që na ka ringjallur, na ka dhënë një jetë të re, që në kohët e ardhshme të bëhet e njohur pasuria e hirit të tij. Efesianëve 2:7. Por le të kalojmë tutje. Një pyetje tjetër që kam unë është, pse shenjtërohemi ne? Ne shenjtërohemi vetëm për lavdinë e Perëndisë. Dhe te Romakëve 8:28-29 thuhet kështu: të gjitha gjërat bashkëpunojnë për mirë. Për ata që duan Perëndinë dhe për ata që janë thirrur sipas fillimit të tij. Por cila është e mira? Që bashkëpunojnë të gjitha gjërat. Sepse ata që i ka njohur që më parë, edhe i ka paracaktuar që të jemi të ngjashëm me shëmbëtyrën e birit të tij, kështu që ai të jetë i paralindur në mes të shumë vëllezërve. Arsyeja vetëm është lartësimi i Jezu Krishtit. Por shikoni edhe para Pjetrit kapitulli 3:13, por rrituni në hirin dhe në njohjen e Zotit dhe shpëtimtarit tonë Jezu Krisht, atij i qoftë lavdia tani dhe për jetë. Amen. Pastaj mund të shikojmë që ne duhet të shërbejmë. Pra cila është arsyeja motivuese që ne duhet të shërbejmë në kish, shërbejmë me jetën tonë kudo, me dhuntit që na ka dhënë Zoti vetëm për lavdinë e tij. Nëse dikush flet thot, le ta bëj si një shpallje orakullit të Perëndisë, kush bën një shërbim le të bëj me forcën që jep Perëndia, që në gjithçka thot të
përlëvdohet Perëndia nëpërmjet Jezusit Krishtit, të cilit i takon kush? Lavdia dhe pushteti për shekujt të shekujve. Amen. Jo vetëm kaq, por Jezusi na ka bërë neve mbretër, dhe që lexuam edhe më herët sot, Jezusi na ka bërë neve mbretër dhe priftëri për të shërbyer Perëndisë vetëm për lavdinë e tij, dhe atij që na deshi thotë dhe na lau nga mëkatet tona në gjakun e tij dhe na bëri mbretër dhe priftër për Perëndinë, dhe atën e tij, atij thotë i qoftë lavdia dhe pushteti në shekujt e shekujve. Amen. Dhe fundit, kisha ekziston për lavdinë e Perëndisë. Ne si kish ekzistojmë për lavdinë e Perëndisë. Që nëpërmjet kishës, në kohën e tanishme, u manifestohej principatave dhe pushteteve në vendet qiellore, detyria e shëmbueshme e Perëndisë sipas qëllimit të përjetshëm që ai kreu në Krishtin Jezus Zotin ton, atij qoftë lavdia në kishën në Krishtin Jezus për gjithë brezat në jetë të jetëve. Efesianëve 3:10-11 dhe Efesianëve 3:21. Dhe e fundit, sepse thash e fundit është që cila është arsyeja që ne duhet të bëjmë gjithçka? Gjithçka që ne themi, gjithçka që mendojmë, gjithçka që ne jemi duke bërë çfarë, cila duhet të jetë arsyeja? Apostulli Pavli thotë, nëse hani edhe gjën më të zakonshme, nëse hani, nëse pini, nëse bëni ndonjë gjë, të gjitha të bëni thotë për lavdinë e Perëndisë. Çfarë do të thotë gjithë e kjo për ne, përpara se të kalojmë tek pika e dytë? Aspekti i dytë. Çfarë është krishterimi biblik? Edhe një herë. Pse më do mua Perëndia? Pse ju do ju Perëndia? Pse ju ka zgjedhur ju Perëndia? Pse ju ka shpëtuar juve Perëndia? A është krishterimi për mua? Kur unë vi në kish, vi për veten time? Po i bëj një favor Zotit që po vi në kish? Unë shkoj te kisha që luan muzikën time? Unë shkoj te kisha që këndon këngët e mia të preferuara? Unë shkoj te kisha që predikon predikimet që unë dua? Unë shkoj në një kish që unë rrim me njerëzit që unë dua? Jeta është për mua, për planet e mia, jeta është për qëllimet e mia, për rehatin time, për ëndrat e mia, për familjen time, për portofolin tim. Gjithçka është për mua, gjithçka është e mirë, gjithë jeta është për mua. Në fakt, kjo është shitur, më vjen ta keq ta them, nga nesit krishterë. Kjo është çfarë shitet paturpsisht në kishat e Krishtit, në kishat ungjillore protestante sot. Paturpsisht. Kjo nuk është e vërtetë, është një gënjeshtër që djalli e ka përhapur që nga zanafilla dhe vazhdon ta përhapë në ditët e sotme. Nuk është e vërtetë kjo. Qose ju e besoni këtë, jeni vetë mashtruar, qoftë edhe nga unë, qose unë e kam predikuar. Apo kush do që e ka predikuar, nga kush e keni dëgjuar? E keni dëgjuar nga vetja juaj. Bazuar mbi autoritetin e vetëm të fjalës Perëndisë, mbi sola skriptura. Perëndia më do mua. Nuk është thelbi i krishtërimit. Krishtërimi biblik nuk thotë Perëndia më do mua dhe pikë, dhe këtu mbaron çdo gjë. Krishtërimi biblik thotë kështu: Perëndia më do mua në mënyrë që hiri, rruga e tij, shpëtimi i tij, fuqia e tij dhe lavdia e tij mund të bëhen të njohur në të gjithë kombet, të gjithë njerëzit. Objekti i krishtërimit nuk jemi ne, por është Perëndia vetë. Çdo gjë vërtetë rreth tij, në mënyrë përfundimtare gjërat nuk janë për ne, por Perëndinë, dhe që ai të njihet, që ai të bëhet i njohur, ai të bëhet i famshëm, lavdia e tij të njihet në gjithë botën. Perëndia na bekon neve për lavdinë e tij. Perëndia na jep neve për lavdinë e tij, që të bëhet i njohur te të gjithë kombet, në gjithë kohrat. Bibla nga kapaku në kapak thotë që Perëndia na ka zgjedhur, na ka shpëtuar, na ka bekuar, na bekon dhe na do me një qëllim të vetëm, dhe ai nuk ka një qëllim tjetër, asnjë tjetër përveç se lavdia e tij në të gjithë botën, në të gjithë kohrat. Gjithçka që bën Perëndia në të gjithë kombet, gjithçka që ndodh në botë është për lavdinë e Perëndisë. Ai ka shkruar një libër që në fund të këtij libri shikojmë që Perëndia lartësohet në të gjithë kombet. Gjithçka që bën Perëndia edhe një ka një arsye përfundimtare, një qëllim përfundimtar, lavdia e tij e vetme. Dhe ju dikush mund të thotë kjo më duket mua pak e padrejtë. Mos Perëndia pas ka motive dytësore ndaj nesh. Por le t'i bëj një pyetje ju. Kë do donit ju që të lartësonte Perëndia? Mua apo ju? Ai është Perëndi dhe në momentin që merr lavdi dikush tjetër, përveç atij, ai nuk është më Perëndi.
sepse lavdia i takon vetëm atij. Ai është i vetmi i denjë për gjithë lavdinë dhe Perëndia është qendra e universit që duhet vërtetë të çdo gjë rreth tij. Kjo në fakt nuk e largon ose nuk e zbeh madhështinë e dashurisë së tij për ne. Si ka zgjedhur Perëndia ta tregojë më qartë lavdinë e tij ndaj botës. Pra si është shfaqur lavdia e Perëndisë aq qartë në botë, përmes dërgimit të birit të tij të dashur, i cili e deshë aq shumë botën sa e dha birin e tij që kushdo që beson atë mos u mbas këtë jetë përjetshme. Pra Perëndia lartëson veten e tij duke i pajtuar, duke i shpëtuar, duke i falur mëkatarët, duke i pajtuar mëkatarët me veten e tij dhe në mënyrë që ne të shijojmë dhe të gëzojmë Perëndinë për lavdinë e tij. Gjithçka është për lavdinë e tij. Pyetja e dytë është shkurtër, që nuk do ndalemi shumë. Është çfarë është lavdia e Perëndisë? Lavdia e Perëndisë është respekti, nderi, meritën që i përket vetëm Perëndisë dhe vetëm atij. Ne kur lutemi, si përfundojmë lutjet tona? I përfundojmë, shpresojmë që përfundojmë për lavdinë e Perëndisë, ose lutemi në emër të Krishtit. Në emër të Krishtit do thotë që gjithçka që është në përputhje me vullnetin e Krishtit, dhe vullneti i Krishtit është lavdia e kujt? E Perëndisë. Ne lutemi u bë vullneti yt për lavdinë tënde. Në lutjen model që na mëson Zoti ynë Jezu Krisht, u shënderoft emri yt. Çfarë do thotë u shënderoft emri yt? Do thotë që Perëndia të çfaq dhe të veprojë në botë në mënyrë që ai të lartësojë emrin e tij, në mënyrë që emri i Perëndisë të respektohet, mos përdoret kot dhe të marrë nderin dhe lavdinë që i përket atij. Kjo është lavdia e Perëndisë me pak fjalë. Mund të zgjatem më shumë, por nuk kemi kohë. Por pyetja e fundit, ose më saktë aspekti i fundit i vetëm lavdisë Perëndisë është që do të shikojmë 3 arsye kryesore pse Perëndia meriton vetëm gjithë lavdinë dhe nderin. E para është sundimi i krijimit, nuk e di pse nuk ne ka dalë lavdia doli. Pra, nëse do të shkonit ju te studia e artistëve dhe ju do të shkonit te një studio artistësh që ju preferoni, edhe ju keni qenë atje duke parë se si ata punojnë, si bëjnë veprat e tyre, dhe keni parë që ato kanë bërë mrekulli të mëdha, shikoni aftësinë e tyre, shikoni se çfarë ata kanë bërë gjithë më radhë, dhe pastaj keni ju mundësinë ta shprehni me fjalët tuaja se çfarë ndjeni ju, edhe ja shprehni këto gjëra artistit. Se si ai e ka bërë, sa bukur, sa maniqshme, sa mrekullueshme që është. Dhe ju çfarë po bëni? Ju po jepni gjithë meritën, gjithë lavdinë dhe gjithë respektin këtij artisti për atë çfarë ai ka bërë, apo jo? Por cila është e vërteta? E vërteta është që ne jetojmë dhe marrim frymë ku? Në studion e Perëndisë. Bota dhe universi është studia e Perëndisë, nuk është studia jonë. Shikoni rrotull dhe pastaj shikoni edhe lart, shikoni edhe kudo. Shikoni punën artistike të Perëndisë, dhe Psalmi 19:1 thuhet, "Qiejt tregojnë lavdinë e Perëndisë dhe kupa qiellore thotë shpall veprën e duarve të tij." Dhe në Romakëve 1:20 apostulli Paul jehon të njëjtën gjë. Gjithë krijimi shpalos, kush është Perëndia, shpalos lavdinë e tij. Perëndia, duke qenë se ka bërë gjithçka, ai është krejtësisht i pavarur nga krijesa. Nuk ka nevojë për gjërat që ai ka krijuar. Perëndia është vetë ekzistues dhe është i vetë mjaftueshëm, nuk ka nevojë për asgjë. Ai nuk ka nevojë për askënd. Ne si krijesat e tij nga ana tjetër jemi të varur prej tij. Ne i detyrohemi atij për çdo gjë, edhe për frymën që marrim, edhe për zemrat që marrin, që rrahin. Sepse çdo gjë, edhe një herë, është dhuratë e Perëndisë për ne. Kështu përgjigjja jonë ndaj Perëndisë cila duhet jetë? Duhet jetë për ulësia dhe duhet vazhdimisht të varemi prej tij, të mbështetemi tek ai. Edhe në fakt sa rrallë është kjo gjë. Pra sa më shumë e mundur është që përgjigjja jonë ndaj Perëndisë. Pra ndaj gjithçka që ka krijuar Perëndia, pra ju kur mendoni çdo ditë, çdo gjë që ka krijuar Perëndia, çdo gjë që ju ka dhuruar ju Perëndia, cila është përgjigjja jonë më natyrshme, më e zakonshme? Përgjigjja jonë më e zakonshme dhe më natyrshme është egoizmi. Është e jona. Është mendimadhësia. Nuk duam t'ia dim këtu. Kjo është qëndrimi. Pra nuk është e natyrshme, nuk është automatike që ne t'i japim lavdinë dhe respektin dhe nderin që i përket Perëndisë. Universi edhe një herë është vepra e duarve të tij, gishtërinëve të tij,
sepse tregon lavdinë e tij në mënyrë të pafundme. Por jo vetëm kaq. Por Bibla thot te Zanafilla 1:11 që Perëndia krijoi diellin dhe hënën. Pastaj thot ai bëri gjithë yjet. Në fakt nuk duhet të ndalem shumë në këtë pikë, por më lejoni të bëj një pyetje. Sa shumë yje ka bërë Perëndia? Pyetje me vend apo jo? Le të mendojmë për një moment. Nëse do të përdor një palë dylbi të mira, e dini sa yje mund shihni natën? Rreth 200.000 yje. Pastaj me një teleskop të vogël na lejon të numërojmë rreth 15 milion yje. Sa yje ka në galaktikën tonë, sa ka yje ka në rrugën e qumshtit, që është rruga e qumshtit tonë. Dhe në fakt që është një galaktike mbyllur dhe e dini sa e madhe është kjo galaktik, është 120.000 yje dritë do larg, domethënë distanca. Domethënë është tepër i madh. Edhe astronomët llogarisin që rruga e qumshtit, e dini sa yje përmban rreth 400 miliard yje. Por ju më thoni, ndërsa shikojmë me teleskop, ne shikojmë edhe disa si pulla të vogla, si pjesa të vogla, dhe astronomët e dinë që këto janë galaktika të tjera si rruga e qumshtit. E dini, këto masa të mëdha strukturore përmbajnë pak më shumë ose pak më pak yje sa rruga e qumshtit, rruga jonë e qumshtit. Por pyetja është sa galaktika ka? E dini sa galaktika ka në univers? Sipas astronomëve, mbase ka diku më shumë se 170 miliard galaktika që mund të shihen në univers, dhe askush nuk e din se çfarë ka në tutje. Sepse askush shef në tutje sa kaq. Deri aty mund të shikoj teleskopi më i mirë. Ai bëri gjithashtu pra edhe yjet. Gjitha janë krijuar për treguar madhështinë e tij. Lavdia i përket Perëndisë. Por jo vetëm kaq, e shikojmë në krijimin e njeriut, që e krijoi njeriu sipas shëmbulltyrës së tij. Njeriu është kurora e Perëndisë që rrëfen, që shpall, që shëmbullen kush është Perëndia, që shëmbullen vetë Perëndinë. Kjo është çfarë përfshin qoftë zgjedhjet tona racionale, kjo përfshin qoftë aftësinë tonë për të komunikuar, që ka asnjë krijesë tjetër nuk e ka, marrëdhëniet tona personale, qoftë me Perëndinë, qoftë me njëri tjetër, mënyra si mendojmë, por mendoni edhe për krijimin e trurit, mendoni për krijimin e fëmijës, për kompleksitetin e syrit, mendoni për retinën, mendoni për nervin optik, mendoni për fuqinë konvertuese të syrit që e merr objektin dhe transformon edhe ne shikojmë. Pra, ose mendoni për gishtërinë. Çdo njeri ka gjurmë gishtërinë shpejtësisht të ndryshme nga njëri tjetri. Dhe që shërben policisë. Apo jo. Pra, gjitha këto janë krijuar nga dora e Perëndisë. Psalmisti thotë: "Ti, Zot, më ke formuar mua që në barkun e nënës." Ai japim ne nderin dhe lavdinë që i takon atij. Perëndia është i lavdishëm në krijimin që ai ka bërë. Pastaj Perëndia është i lavdishëm në shpëtimin e tij. Sigur kanë qenë njëra mas tjetrës. Perëndia pra përlëvdohet duke treguar hir dhe dashuri dhe mëshirë ndaj të drejtëve. Edhe do përpiqem të ecim pak më shpejt këtu. Dhe do shikojmë një pasazh të shkurtër, dhe ju ftoj të hapni Biblën tek Eksodi kapitulli 33. Dhe tek Eksodi 33 ne shikojmë si Perëndia i shfaq lavdinë Mojsiut. Dhe këtu gjejmë dy kategori të tjera në lidhje me lavdinë e Perëndisë dhe se si ai dhe pse e meriton ai lavdinë. Në fakt, te Eksodi 33:18 Mojsiu i lutet Perëndisë dhe i thotë kështu: "Ma trego lavdinë tënde." Pra është një kërkesë shumë e guximshme dhe Perëndia përgjigjet duke thënë: "Unë do të bëj që të kaloj para teje gjithë mirësia ime dhe do të shpall emrin e Zotit para teje, do të fal atë që do të fal dhe do të mëshiroj atë që do të mëshiroj." Pra, Perëndia i tregon një copës të lavdisë së tij, sepse askush nuk mund ta shohë lavdinë e Perëndisë dhe të jetojë. Të shohësh lavdinë e Perëndisë do të thotë që të shfaqet plotësisht përpara nesh kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë. Edhe por nga ana tjetër, nëse Perëndia do të na shfaqet neve plotësisht, siç është Perëndia, do të ishte sikur të marrim një grumbull bari ose një diçka me barë dhe ta vendosnim përpara një furnante të vezullueshme dhe plot zjarri. Çfarë ndodhte? Do ta përpinte zjarri. Asnjëri nga ne nuk mund ta shohë lavdinë e plot Perëndisë dhe të jetojë. Por ne duhet shikojmë se çfarë ka Mojsiu. Le të lexojmë Eksodin 34, nga 33 deri në 34, vargjet 5 deri në 8. Edhe Perëndia i thot Mojsiut: "Atëherë Zoti thot zbriti në ren dhe u ndal pranë tij dhe çfarë bëri?
Shpalli thot emrin e Zotit. Zoti kaloi pranë tij dhe i thiri. Dhe thiri. Zoti, Perëndia, i përjetshëm, i mëshirshëm, i dhemshur, i ngadalshëm në zemërim, i pasur në mirësi dhe në besikëri, që përdor mëshirën për mira njerëz, që fal padrejtësinë, që fal shkeljet dhe mëkatin, por nuk lë pa ndëshkuar fajtorin, dhe që viziton padrejtësinë e etërve mbi bijt dhe me bijt e bijave deri në brezën e tretë dhe të katërt. Cili është në fakt reagimi me një hershëm me Mojsiu. Mojsiu me një herë përkulet përpara Perëndisë dhe adhuron Perëndinë. Vargu 8. Çfarë mëson nga ky moment? Në fakt, kur Perëndia e shfaqi lavdinë e tij Mojsiut, Mojsiu dëgjoi, jo diçka që pa, por Perëndia i shpalli Mojsiut se kush ishte Perëndia dhe çfarë ka bërë Perëndia. Edhe në atë sopës të vogël të shfaqjes së lavdisë Perëndisë ndaj Mojsiut, çfarë shikojmë? Shikojmë dy gjëra kryesore. Hiri dhe mëshira e pafundme e Perëndisë ndaj të drejtëve, dhe në fakt do ta shpjegojmë se ç'do të thonë me të drejtët, dhe pastaj drejtësia e pafundme e Perëndisë dhe shenjtëria e tij. Çfarë do thotë kjo? Ne mësojmë që Perëndia përlëvdohet, ai merr nderin në dy mënyra kryesore. Ne jemi të lumtur, më të lumtur në fakt, për pikën e parë, por nuk jemi aq shumë të lumtur në pikën e dytë kur themi që Perëndia shfaq lavdinë e tij përmes drejtësisë së tij dhe do ta shikojmë pak më vonë. Por në këtë fjalinë e parë që Perëndia është i lavdishëm në shpëtimin e tij, që ai ka siguruar për ne mëkatarët. Megjithëse ne jemi bërë në shëmbëtyrën e tij, çfarë kemi bërë ne? Kjo shëmbëtyrë tani që ne kemi është thjesht një hije asaj shëmbëtyre që ne duhet kishim. Dhe ne si njerëz e kemi hedhur poshtë sundimin e Perëndisë dhe dashurisë së tij mbi ne si krijesat e tij, dhe ne u përballëm me një botë në fakt që një botë të rënë, me një botë ku janë prishur marrëdhëniet, ku gjithçka është prishur, gjithçka nuk funksionon ashtu siç e krijoi Perëndia, dhe ne jemi përballur në fakt jo vetëm me gjitha këto gjëra në botë, por jemi përballur faktikisht edhe me vdekjen, por në mënyrë fundimtare ne do përballemi me gjykimin e përjetshëm të Perëndisë me drejtësinë e tij. Në fakt tabloja duket tepër e tmerrshme. Por Perëndia nuk i la krijesat e tij në gjendje të tmerrshme. Ai vuri në veprim planin e tij shpëtues, planin e tij shpengues. Çfarë bëri? Dërgoi birin e tij në botë duke e bërë birin e tij si një nga ne, si biri i Marisë, dhe duke u bërë një njeri i përsosur, duke jetuar atë jetë që ne duhet jetonim, dhe kjo do thoshte që nga ana tjetër ai do të ishte sakrifica e vetme dhe përfundimtare që do të kënaqte shenjtërinë dhe drejtësinë e Perëndisë, dhe do shlynte mëkatin ton, dhe do na çonte neve tek Perëndia. E para Pjetri 3:18 i drejti vdiq drejtët. Për çfarë? Për të çuar ata tek Perëndia. Qëllimi kryesor i shpëtimit është për ta çuar neve tek Perëndia dhe për ta lëvduar Perëndinë, për të shijuar lavdinë e tij. Apo Gjoni 3:18, Perëndia deshi aq botën sa dha birin e tij për neve. Kështu që edhe një Perëndia në Krishtin Jezus ka ardhur si shpengimtar në botë në mënyrë që biri të mbante mëkatin ton mbi veten e tij, biri të merrte zemërimin e mëkateve tona. Dhe që ne vetëm përmes besimit dhe vetëm në Krishtin mund të shpëtohemi. Çfarë gjë e lavdishme, pra çfarë gjë e madhe që Perëndia ka bërë. Në fakt, ndërkohë që ne shikojmë këtë vepër kaq të madhe të lavdishme, pse ka bërë Perëndia? E ka bërë për të bërë i njohur në gjithë popujt, sa i mirë, sa i dashur, sa i mrekullueshëm, sa i hirshëm, sa i mëshirshëm që është Perëndia. Dhe që ky shpëtim është i mundur vetëm përmes besimit në birin e tij, dhe ne nuk kemi asnjë lloj kontributi në këtë shpëtim. Sepse gjithë lavdia e takon atij. Nganjëherë ne si krishterë dyshojmë sepse mendojmë se Perëndia nuk na do. A jeni ju sot një person që ju besoni që Perëndia nuk ju do juve sot? Nëse thoni që unë nuk e dua aq shumë Perëndinë, nuk jam sjell ashtu siç duhet ndaj Perëndisë, nuk kam bërë gjërat që do Perëndia, nuk kam qenë i pabindur, dhe Perëndia mendoj që nuk më do. Por arsyeja që Perëndia të do nuk je ti. E para e Gjonit 4:10 thotë, në këtë është dashuria, jo se ne kemi dashur Perëndinë. Por çfarë? Ai na ka dashur neve, kur ne nuk e donim atë, dhe ai ka dërguar birin e tij për shlyerjen e mëkateve tona. Perëndia nga dashuria e tij e madhe, kur nuk e donim atë, na deshin edhe dha birin e tij më të çmuar për shlyerjen e mëkateve tona, për të shuar zemërimin e Perëndisë, për të vënë drejtsinë e Perëndisë, për të treguar që Perëndia është i mëshirshëm, i hirshëm dhe i drejtë në faljen e mëkatit. Që është i drejtë, nuk e fal mëkatin pa ndërshkuar mëkatarin në Jezu Krishtin. Pra shikoni kryqin e Krishtit. Shikoni në kryq.
Perëndia ju do juve, jo sepse jeni i mirë, jo sepse jeni i bindur, jo sepse keni bërë një gjë të drejtë, apo do të bëni një gjë të drejtë, ju ka dashur në Krishtin për lavdinë e tij. Për të bërë të njohur përmes teje që ai është i mirë, i dashur, i mëshirshëm dhe i hirshëm. Nuk është për juve, është për të, për lavdinë e tij. Nuk jeni ju arsyeja, ai është arsyeja. Dhe këtu është vëzhgimi i parë që ne shikojmë nga zbulesa e lavdisë së Perëndisë në Mojsiut. Ai është i mëshirshëm, i dhënshëm, ngadalshëm me zemërim, i pasur në mirësinë, besnikërisë dhe gjë më radh. Thotë përdor mëshirën me mira njerëz që shpëton në Krishtin dhe vetëm përmes Krishtit. Perëndia është i lavdishëm në shpëtimin e tij, në shpengimin e tij që na ka dhënë përmes Jezu Krishtit. Duke na dhënë dhuratën e çmuar të jetës në Perëndinë përmes besimit në Krishtin. Atëherë dhe vetëm atëherë atij takon lavdia dhe vetëm atij. Dhe ju do të bëni gjithmonë më shumë, çfarë? Nëse jeni shpëtuar, gjithmonë më shumë çfarë duhet të ketë në qendër të jetës tuaj. Si ta lavdroni më shumë, si të jetoni më shumë për lavdinë e tij, si të bëhet ai sa më i rëndësishëm, si të bëhet ai sa më i lavdishëm, sa më i madh, mëshira e tij, hiri i tij, lavdia e tij, besnikëria e tij, gjithçka është për të. Ai është krijuesi juaj, ai është shpëtimtari juaj. Lavdia i takon atij. Dhe në fundit, Perëndia është përlëvduar duke treguar gjykim dhe zemërim dhe drejtësi ndaj të ligjeve. Neve nuk na pëlqen kjo ide, thash pak më herët, kur e themi në këtë mënyrë. Po neve na pëlqen kur hajduti për shkakun që na ka vjedhur neve, na pëlqen që dënohet, apo jo? Kur ne shikojmë një njerëz të korruptuar, ai duhet dënuar. Kur ne shikojmë një njerëz që ecën 150 km/h edhe shtyp një kalimtar, ne patjetër themi që duhet dënohet, duhet bërë drejtësi patjetër. Ne jemi dakord për këtë, apo jo? Na pëlqen të shikojmë gjykim të drejtë dhe na pëlqen neve të shikojmë drejtësi, apo jo? Tani, kjo çfarë i thot Perëndia Mojsiut në lidhje me mirësinë e tij, mëshirën e tij, duket është e lavdishme. Por nuk na duket as shumë e lavdishme që Perëndia është një sundues dhe një gjykatës i drejtë edhe i mirë. Ai nuk e lë pa ndëshkuar fajtorin. Dhe menjëherë nga ne, secili prej nesh mund të thotë, kush është fajtori? Perëndia edhe një herë do të bëjë atë çfarë është e drejtë, sepse Perëndia është i zemëruar me mëkatarët në mënyrë të përkryer dhe një ditë do të mbarojë zemërimi i tij dhe një ditë do të derdhë zemërimi i tij i përjetshëm mbi të ligjt mbi mëkatarët. Njerëzit shpresojnë që madje nuk ka jetë. Një pjesë e madhe dhe pse nuk besojnë që nuk ka jetë pas vdekjes, sepse nuk duan të përballen me gjykimin e drejtë të Perëndisë. Mendojnë se do t'i shpëtojnë Perëndisë. Nëse nuk ka jetë pas vdekjes, Perëndia nuk është i drejtë. Të gjithë do të përballen me drejtsinë e tij. Po kush janë të ligjt? Kjo është një pyetje që mbetet për sqaruar, apo jo? Në mendjen time, unë për veten time mendoj që unë nuk jam i ligj, apo jo? Qëse mund ta fikësh, lutem pak, sigurisht që të ligjt ne mendojmë që janë pedofilët, apo jo? Ne mendojmë që të ligjt janë vrasësit serial, apo jo? Por sigurisht që ne mendojmë që pak egoizëm, disa gënjestra të vogla, pak lakmi, pak epsh, pak xhelozi, pak hidhsi, pak pashtërsi, nuk janë ndonjë ligësi, nuk është. Të thotë një lig për këto gjëra. Mendoni pak, të gjitha këto gjëra që në pamje të parë duken si tmeta të vogla, në fakt tregojnë për një zemër tepër të korruptuar që secili prej nesh ka, një natyrë tepër të korruptuar. Ne të gjithë kemi një zemër plotësisht të korruptuar kur ne mendojmë, dëshirojmë dhe nuk veprojmë si duhet, kur nuk lavdërohet Perëndia, të mos pranosh sundimin e dashurisë së Perëndisë mbi veten tënde dhe të refuzosh shpëtimin e tij bujar që na është ofruar në falas nga Jezu Krishti, të hedhësh poshtë sakrificën e vetme të birit të tij të dashur, është ligësia e ligësive. Kjo është ligësia. Të mos përlevdosh dhe të falendrosh Perëndinë si Perëndi. Ligësia është të thuash që unë jam njëri i mirë. Unë nuk kam nevojë për Perëndinë, nuk kam nevojë për sakrificën e tij. Unë shkoj në parajs vetë sepse unë jam njëri i mirë, jam njëri i bindur.
Dhe ky është thelbi i ligësisë, sepse refuzon shpëtimin e mrekullueshëm të Perëndisë përmes birit të tij të dashur të përjetshëm që u sakrifikua për mëkatarët. Perëndia një ditë do të tregojë lavdinë e tij në ditën e fundit në gjykimin e madh, kur ai do të ndrojë të drejtët nga të ligjt. Ata do të kenë ata që do të shkojnë larg këtij, ata që nuk do ta njohin Perëndinë, janë ata që kanë thënë që unë nuk jam mëkatar. Unë jam një njeri i mirë, nuk kam nevojë për Jezu Krishtin, nuk kam nevojë për shpëtimin tënd. Ata që kanë thënë unë nuk dua që të kem ty si sundimtarin tim, unë dua të jem sundimtari i vetes. Unë dua të bëj çfarë unë dua dhe jo çfarë do ti, jo çfarë të sjell ty lavdi. Unë dua që të më plotësohen dëshirat e mia, unë dua që të më plotësohet ajo çfarë unë dua. Dhe po Perëndia thotë do të plotësoj unë dëshirën tënde. Do të jetosh larg meje përjetësisht. Dhe do thotë që do të jesh larg mirësisë, gëzimit dhe kuptimit të përgjithmonë. Do të jetë parajs për mëkatarët, të Jezu Krishtit dhe ferr për të mirët. Sipas Biblës, në ditën e gjykimit. Si përfundim. Nëse ka një gjë që përmbledh gjithçka që ne themi, gjithë teologjinë e krishterë, gjithçka që përmbledh është lavdia e Perëndisë. Si në kohën e reformimit, si në kohën e tanishme, gjithë çështja është këtu. Do t'i japim lavdi Perëndisë apo do japim njeriu, do të vëmë ne në qendër veten tonë apo do vëmë Perëndinë. Reformatorët ishin tepër të zellshëm të mbronin lavdinë e Perëndisë me vdekjen e tyre. Thanë vetëm lavdinë e Perëndisë dhe ne gjithashtu duhet të mbajmë në qendër të teologjisë tonë, në qendër të jetës tonë, duhet të mbajmë një gjë të vetme, lavdinë e Perëndisë dhe vetë Perëndinë. Pra në qendër të mendimeve tona, në qendër të dëshirave tona, gjërat që ne vendosim, në gjitha gjërat që ne duhet bëjmë, duhet jetë Perëndia. Arsyeja pse ne jetojmë, arsyeja pse ne bëjmë çdo gjë, është që të sill sa më shumë lavdi Perëndisë. Dhe në këtë mënyrë ne përjetojmë edhe një herë gëzimin dhe kënaqësinë më të madhe të përjetshme të vazhdueshme. Dhe çfarë do thotë kjo për jetën e përditshme në shekullin e 21? A ndryshon kjo shumë nga shekulli 17 apo nga gjithë historia e kishës? Lavdia e Perëndisë është qëllimi i arsyes që ekziston edhe një herë çdo gjë. Apostulli Pavli përmbledh mjaft mirë tek para Korintasve 10:31. Nëse hani, nëse pini, nëse bëni ndonjë gjë, bëjeni për lavdinë e Perëndisë. Kjo është nxitja që ne duhet kemi në jetën tonë përditshme. Çdo mëngjes, çfarë duhet të jetë në mendjet tona? Si do ta përlëvdoj Perëndinë sa më shumë me zgjedhjet e mia, me dëshirat e mia, me përkushtimet e mia, me vendimet e mia? Si mund ta bëj të njohur sa më të madh, do më sa më shumë emrin e tij, si mund ta bëj Perëndinë sa më të rëndësishëm, sa më të njohur nga të gjithë të njohin shpëtimtarin tim, krijuesin tim. Edhe qëndrimi ynë i vazhdueshëm duhet jetë pra kjo gjë. A është kjo gjë për lavdinë më të madhe të Perëndisë? Pra ai sjell kjo lavdinë më të madhe atij. Problemi i veçantë që ne ndeshemi në shekullin 21 është që kemi nga një spektër, kemi kishat liberale që nga njëra thonë që unë mund të bëj jam i lirë në Krishtin, mund të bëj gjithçka dhe gjithçka që unë dua për veten time, gjithçka është për mua. Dhe kemi pastaj spektrin tjetër në krahun tjetër të kishave që bëjnë gjithçka që quhen ato kisha të ndjeshme, ose në do të janë të ndjeshëm ndaj njerëzve që vinë për herë të parë dhe edhe çfarë thonë? Shiko, nuk duhet të flasim shumë për Perëndinë. Duhet ta bëjmë çik më të zbavitshme në kishë. Domethënë, duhet të shtojmë ca gjëra që t'i kënaqim, t'i tërheqim njerëzit, domethënë, zbavitse. Domethënë, shenjtëri, nuk do të flasim shumë për shenjtërinë e Perëndisë, nuk do të flasim shumë se çfarë për lavdinë e Perëndisë. Duhet të fokusohemi te nevojat e njerëzve. Çfarë nevojash kanë ata? Nevoja më e madhe që çdo njeri ka lavdinë e Perëndisë, të shohë lavdinë e Perëndisë dhe përkulet përpara tij. Ka nevojë për Jezu Krishtin. Çdo gjë tjetër është nën nevojë. Të gjithë këto filozofinë në cilat ndeshemi ne në kishën e trishtueshme është se janë në kishë. Në botë janë se janë, se dim që bota është bota, por e mërshme dhe frikshme është që janë në kishë. Janë qasje të infektuara, që kanë infektuar çdo besimtar, kanë infektuar çdo kishë, kanë infektuar cilin prej nesh, kanë infektuar mua. Por edhe një herë, sa do të heqim lavdinë e Perëndisë, arsyen pse ekziston çdo gjë. Çdo gjë pastaj do ta bëj unë sipas meje, sipas mënyrës time, për qëllimet e mia, për gjërat e mia, më harron lavdi. Ne duhet të kthehemi edhe një herë nga ana praktike te një fokus të vetëm. Dhe ky fokus është në qendër Perëndia, duke predikuar fjalën e tij, duke shpallur fjalën e tij, duke administruar urdhërimet e tij që na ka dhënë, duke jetuar një jetë që nderon dhe ladron dhe që e bën atë të madh dhe të lavdishëm. Duke besuar në frymën e shenjtë, në punën e tij tek çdo person. Vetëm atëherë do të shohim lavdinë e Perëndisë të bëhet e dukshme në kishën e tij.
Çfarë duhet bëjmë ne kur përballemi me këtë lavdi të Perëndisë? Nuk ka gjë më të mirë edhe një herë që mund bëni, në fakt, se sa të ktheheni tek Perëndia, të ktheheni te lavdia, të jetoni për një qëllim dhe arsye të vetme për cilën jeni krijuar dhe për cilën jeni shpëtuar. Vendoseni besimin tek ai sot. Përkuleni sot përpara tij. Pranojeni shpëtimin e tij. Pranojeni që ju keni nevojë për Jezu Krishtin. Kthehuni tek ai, dhe ai do t'ju jap shpëtimin, do t'ju jap vetë Perëndinë, do t'ju jap kënaqësinë dhe gëzimin e vërtetë që ju përpiqeni ta gjeni kudo tjetër, dhe që nuk e gjeni kurrë përveç tek Perëndia dhe lavdia e tij. Për ne si krishterë duhet të ketë vetëm një moto. Siç thuhet e 2 Korintësve 5:9, ambicia e vetme e apostullit Paul, ambicia e çdo krishteri është që të sa më shumë të lavdërojmë Jezu Krishtin. Ambicia jone vetme duhet të jetë të demonstrojmë bukurinë e tij të mrekullueshme, lavdinë e tij të madhe. Sa i madh, sa i rëndësishëm që është ai. Gjërat që ne kemi në shtëpi, në punë, me miq, me njerëz, me çdo, çdo lloj marrëdhënie, çdo lloj gjëje duhet pyetur, ai sill lavdi Perëndisë kjo? Ai lartëson emrin e tij? Ai binde mund fjalës së tij? Pra ne si kish duhet të shpallim pikërisht këtë mesazh, këtë ungjell. Për gjithë kombën, përmes të gjitha tundimeve, përmes betejave dhe mëkatit, gjithmonë vazhdimisht duhet të mbajmë syt tek Jezu Krishti, te lavdia e tij, te lavdia e Perëndisë. Pra, shkrimi duhet të jetë autoriteti ynë i vetëm. Shpëtimi ynë është vetëm me anë të besimit, vetëm me anë të hirit, vetëm me anë të Krishtit, vetëm për lavdinë e Perëndisë. Për të sjellë lavdi Perëndisë. Pra, unë lutem në fakt që revolucioni i Kopernikut do të ndodhë në jetën tona. Ne nuk jemi qendra e universit. Perëndia tha le të shndris drita në errësirë. Dhe drita e vetme e Perëndisë është biri i tij vezullues, është drita më e lavdishme dhe më shkëlqyeshme e Perëndisë në kryq. Dhe aty shikohet atje zbehet çdo errësirë, atje merr kuptim çdo gjë. Perëndia tha le të ketë dritë, dhe unë shpresoj që ajo dritë do të vijë në zemrat tuaja në jetën tona. Synimi ynë është të lavdërojmë Perëndinë. Edhe për ta përmbyllur, merrni një vendim sot, kushdo qofsh, i krishterë apo jo i krishterë. A do të mendoheni sot dhe vendosni të jetoni çdo ditë për lavdinë e Perëndisë, sepse vetëm atij takon gjithë lavdia, gjithë nderi, gjithë falënderimi, gjithë lavdërimi, sepse përmes tij, me anë tij dhe për të janë të gjitha dërat. Ju ekzistoni për Perëndinë dhe jo ju për veten tuaj. Dhe me lejoni t'ju jap 2 ilustrime të rëndësishme për ta mbyllur. Le të themi që ju po përballeni me kë do të martohen. Tendenca jone e vazhdueshme cila është? Themi, kush është ajo vajzë që do të më kënaqë mua sa më shumë? Kush është ajo vajzë që do të bëj ashtu si dua unë? Kush është ajo vajzë që do të e gjithë më radh? Dakor? Kjo nuk është kundërshtim me fjalën e Perëndisë. Dini çfarë? Pyetja që ju duhet bëni është kjo. Cila është ajo vajzë që unë duke jetuar me të në martesë do t'i sjell më shumë lavdi emrit të tij? Që së bashku do të shërbejmë atij më mirë, së bashku do të bëjmë vullnetin e tij. Kjo është çështja. Nuk është çështja do ndaheni ju apo s'do ndaheni ju. Do divorcoheni apo s'divorcoheni. Për këto gjëra shqetësohet bota. Shqetësimi juon i vetëm i të krishterit është lavdia e Perëndisë. A do të sjell lavdi i Perëndisë Jezu Krishtit, birit të tij. Le të bëjmë një pyetje tjetër. Ju mund ndesheni përballë me një vendim, a duhet të shkoj të banoj në këtë vend, a duhet të shkoj punoj në një vend këtu apo atje? Zgjedhja është e juaj. Ju jeni krejtësisht i lirë të bëni çfarë të doni. Por në autoritetin e fjalës së Perëndisë, jo në autoritetin tim, lejo të them. Vendimi juaj do të jetë kështu. Ku unë do shkoj? Të banoj, të jetoj, punoj. A do të sjell më shumë lavdi Perëndisë, sepse aty do të jetë kënaqësia më e madhe dhe gëzimi juaj më i madh. Ktu është çështja. A do ta bëni ju të lloj zgjedhjesh të përditshme? Lutem së bashku. Pati dashurior, ne vim në pranimin tonë të shenjtë. Dhe rrëfejmë o Zot që ne jemi mëkatarë. Po o Zot, më përfej që jam mëkatar. Dhe unë mendoj o Zot për lavdinë time, për dëshirat e mia, për planet e mia, për qëllimet e mia, mbi qëllimet dhe planet e tua të përjetshme. Unë mendoj o Zot vetëm për pikën, për të jetë dhe jo për përjetësinë. Për lavdinë tënde. O Ati i shenjtë. Ti e dërgove birin që emri ju të bëhet i madh e i lavdishëm. Dhe unë lutem o Zot që fjala jote nuk do të kthehet mbrapsht,
pa bërë në zemrën dhe në mendjen e çdo dëgjuesi sot në këtë sallë, që ata Zot të ndalojnë si jeturi bashkë me mua për veten time, për veten tyre, dhe të jetojnë për lavdinë tënde, sepse vetëm Ti, o Zot, o Perëndi i përjetshëm, atë mirë dhe frymë e shenjtë. Vetëm Ti meriton të gjithë lavdinë dhe gjithë nderin. Dhe o Zot, asnjë nga ne nuk meriton të jetojë nëse nuk jeton për Ty. O Zot, më mirë më merr mua nëse unë nuk jetoj për Ty. Më largo nga këtë tokë, o Zot, sepse arsyeja se jam në këtë tokë është për të sjellë Zot Ti emrin Tënd. Dhe çdo arsye tjetër për të cilën unë jetoj kot. Nuk më lutem o Zot që asnjë nga ato që janë këtu sot o Zot nuk do të largohen o Zot me hirin Tënd, shirin Tënd, të ndohen, jetojnë për lavdinë Tënde. Dhe për lavdinë Tënde